الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه يا رب العالمين أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك بهذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين صدق الله العظيم تداشر لزر حمد ذا فالندريمي لوتيت ذا أدريمي i takojnë të vetëmit Zotë të pashoqë pra Allahu Dhulgjelar. Ndërsa salavatet tona, selamet tona, përshëndetjet tona të përzemërta, i akushtojmë edukatorit tonë, Suprem Muhammed Mustafas, sallallahu aleyhi ve sellem. Përshëndesim familjen e ti të sinqertë, shokët e ti besnik, paqja dhe mëshira Allahu të qofë mbi të gjitha ta të cilët pasojnë rrugën e pejgamberit deri në ditën e kiametit. Njështu pra, ju përshëndesim edhe juve me përshëndetjen islame, me përshëndetjen e paqes, me përshëndetjen e banorve të gjennetit. Përshëndetja jonë është paq, selam, pra, esselamu alejkum, wa rahmetullahi, wa berekatu. Vëllezër të dashur, nga mirësit e mëdha, kryesore, që Allahu Dhulgjelal neve na ka dhuru, është Kurani Kerimi. Kurani Kerimi është e vetmja mucize e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e cila është në mesin tonë. Çdo pejgamber ka patur mucize. Bindja jonë, akidja jonë është se pejgamberët Allahu Dhulxhelal i ka zgjedh dhe ju ka dhënë mucize. Çka do të thonë mucize? Mucize ne e përkthejmë mrekulli, po nuk është adekuat. Megjithatë ne e kuptojmë mucize mrekulli. Mucize është një vepër, një punë, të cilën Allahu Dhulxhelal ja dhuron pejgamberit të cilin e ka zgjedhur. Ai thotë, kjo është e dhunti e Allahut, nuk thotë unë e bëj. Po nëse për të më besuar se jam pejgamber, pejgamberët kështu kanë thonë. Për të më besuar se jam pejgamber, që Allahu Dhulxhelal mua ka dhënë mucize. Musës a.s. ja ka dhonë mucize shtagën, shkopin, për shëndru në gjarpën. Salihut a.s. pejgamberi Salih, kanë lip populli ti, kaumi ti, kanë lip mucize. Allahu Dhulxhelal, qëfar mucize i ka dhonë? E kanë zirë prej rasës, prej gurit, e kanë zirë një deve. E po mirë devja, a prej gurit delë? A kemi ndëgju dhe njëherë dhe një gjales dale nga guri? Oshtë linë nga guri, jo nga devja. Ka thonë që kjo o bura është mucize që ma ka thonë Allahu Dhulxhelal, që të bindeni se Allahu është krijusi juaj dhe ai që duhet adhuru është Allahu. Mos adhuroni putat, mos adhuroni ujithujt, mos adhuroni dillin, hanën, adhuroni Allahun, Allahu të bëni ibadet. Dhe ka thonë, kjo deve ka një specifik. Kjo deve një dit do të pi uj, një dit vetë do të pauzoj, nuk pin uj. A dit që dhe pi uj kjo, ju do të mbushni një dit që keni të lirë, do mbushni uj, e a dit që dhe pi e kjo dhe keni rezervë. Kjo është, me të vërtet është mucize, devja të dale nga guri, edhe devja ta dije se sot e ka rendin dhe pije uj, nesër nuk shkon pije uj. Ajo, mendje madhësia, ato krye neqt e prishur, edhe këtë nuk e pranun si mucize, than si hir, kjo është magjia e Salihut. Në tash nuk ndalemi shumë, a e kuptum pra mucize? Pun të cilën Allah Dhulxhelaja jep pejgamberit, por ai nuk thot se unë e kam bë këtë, por ja kjo është mucizja që ma ka dhonë Allahu Dhulxhelal. E Musa alayhis salam e ka patur shtagën
se sihiri ka qeni përparu më atëherë. Edhe ja ka dhënë shtagën që ti të zhdukje magjitë e sihirbazë. Në kohën e Isa o të a.s. ka qene përparume deri diku, jo si tash, deri diku ka qene përparume mjekësia, por tri smundje sëni kanë shëru. Sëni kanë shëru. Dy smundje në realitet qëtër është tash të reguj. Cilat që në ato dy smundje? Sytë kër janë verbu nuk kanë pas ilaj dhe nuk kanë pas mjekim me ndalë, për shumë të verbohet njeri, të qërohet. E dyta, smundja e lëkurës, i kanë thonë linja për parë. Allahu Dhul Gjelal ja mundëson Isës Alehi Selam që me lutjen e ti, ajë që është verbu t'i kthehet të pa amurit. E kanë provu ata që i kanë pasat zanat mjekësie, i kanë ngrit durët. E Isa Alehi Selam ka thonë, unë me mugjize, kam zoti ma ka thonë, bini unë t'a frinë, t'i kundojt, t'a lutja Allahu Dhul Gjelal, dhe t'i vje drita. Edhe me të vërtet i ka ardhur drita. Edhe atë smundje në lëkurës, edhe atë e ka shëru Allahu Dhul Gjelal, po Isa e ka pas mucize. Plus një mucize tjetër, wa yuhyil mauta bi idhnillah. Allahu Dhul Gjelal ja ka dhënë mundësinë që Isa kur shkoi te varri dikujt, edhe ti lutet Allahu Dhul Gjelal, ai vdekuri të ngrihet. A ngrihet i vdekuri? Po, me izën të Allahut ngrihet. Edhe ne kredet ngrihemi. Por rasti me Isën a.s. ka qenë mrekulli. Edhe ka shku Isa a.s. të një varë, ka bodua, o Zot, ngrene këtë prej varri, ne të bëjt dëshmi, ne të thotë shahadetim. Ngrihet njeriu, la ilaha illallah, Isa Rasulullah. Tu ka qenë, kështu ka qenë shahadetim në atë ko. Si kur tash Muhammedun Rasulullah. Oshtë ngrit njeriu. Ka thonë, po, kollajnë se ki ka vdek frikë. E, frikë ka vdek, për shatë, hajtë të qëmë të njoni që ka vdek muati. E qënë, bëndua Isa a.s. edhe ingrihit dëshmon, la ilaha illallah, Isa Rasulullah. A di shka thënë, po mo, si hirë, si kur ti, së në bon që të rëkush. Në më thonë, mugjizën e kanë bon si hirë. E pejgamberi sallallahu a.s. ka patur shumë mrekulli. Shumë mugjizë ka pas pejgamberi sallallahu a.s. Mirë po, ato kanë betë vetëm në përlibra histori tregim, kurse mugjizja e gjallë, që është në mesin tonë, është e Kurani. A nuk ka qenë mugjizaj trupi, trungu i hurmës, që të invent hudbes, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka ulati, edhe u ka mbështetati, edhe ka mbajt fjalim. Një grua muslimane, një ensare, ka thonë një Rasulullah, djali e më zhdrukthar, a ti thëmë të bëjnë një mimber, një tre shkallë t'i bëjnë, hytbje e parë, mimber i parë, në histori ka qenë me tre shkallë. Ka thëmë mirë, kurja ka prunë, elhamdulillah, edhe pejgamberi është ullë të ato tre shkallët. A më druni hurmës të afer. Kur fillon pejgamberi të mbaj hutben, vinë një zon i qamë si kur fëminja pas nanës kur qarë. Shqyqon pejgamberi, shqyqon sahabet, kur e hetu në panse të qamurit, rënkimi ka vinte nga druni hurmës thatë. Edhe druni thatë ka qa për pejgamberin, a thukë të sytë tonë janë matë thatë se druni hurmës? Të mos qash njëherë për pejgamberin duke që salavat, e të të mare mali, e thush o Zot, ma mundëson këtë mujë, bërë tash, ma mundëson, herë bërë tash o andër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. O Zot, ma mundëso shefatin e pejgamberit, dërgoj salavat, sa të kesh mundësi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra një prej mucizeve ka qenë, druni hurmës që dëshmitar kanë qenë gjithë gjemati, o vlezër të dash, e tjera të ngjashme me ta. Mirë po këto kanë betë të vërteta, por ne nuk i shofim. Ne i besojmë sikur me i pa me sytë e balit. Unë e imagjinoj tash edhe ju, që ti sikur është e druni thati hurmës, subhanallah. Pse ka qajtë? Pse pejgamberi u ka largu? U ka largu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Oshtë afru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka fol drunit hurmës. Po më si qana, mund të edhe të kuptoje, me izën të Allahu Dhul Gjelal. I ka thonë, mos u mërzit, se këtu kemë mbet, këtu kam me të lonë. Edhe që ati e kalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe disa thojnë se atë drun e kanë vunë mrenda në vend, në dhe, në tokë, ku është gjamia pejgamberit, edhe i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti dhe të rinjallesh, pra dhe dalish, edhe dhe tjesh në gjenet bashkë me mu.
Edhe droni, po. Subhanallah. E tash, mucizen, mrekullin që e kemi me vete të gjall, pra është Kur'ani, jo, vlezër të dash. Kur'ani Kerimi, fjale Allahu Dhul Gjelal. Kur'ani Kerimi, mrekulli, mucize e madhe. Kur'ani Kerimi përbahet, ndëgjoni, për matrit flas. Kur'ani Kerimi përbahet nga tregime të umeteve dhe pejgamberve për parshëm. Dhe ta përmendim shembl, dhe ta marim një shembl, si ka mbetë i tregim dhe ne bëjmë ibadet me ta. Dje përmendim rastin e Ibrahimit a.s. Tregimet e kaluara, që pejgamberi s'ka pas gjas ati dija ata, as me kjasit s'kan pas dit, s'kan pas mundësi ti din, ka thonë Allahu Dhul Gjelal, këto janë lajme që ti tregoj ty, që as ti si ke dit, as umeti yt, si ke një dit, këto i din veç Allahu Dhul Gjelal. Pastaj, para lejmërime që ka do të vinje, ka lejmëru Kurani Kerimi se një dit prej ditve do të vi dita, që dili do të saptohet, që jetë do të praptohen, detrat oqeanit do të ndizen, o idhel biharu sugjiret, do të ndizen detrat, kush di ndezi? Do të ndizen detrat, se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thonë, deti, ku e shofim në uj, ka thonë, në disa kilometrë mrenë, poshta gje, ka zjarë. E ndër zjarin ka uj. Si mundet kjo? Shkenca të ashtot, po, e vërtet është. Ama shkenca nuk na e vërteton neve fjallën e pejgamberit. Na e dim së është e vërtet. Po, ata që hullumton e kanë zbulu se në det ka uj, pastaj ka një shtres zjarë, e pastaj uj për mi. Pa nuk e shimo hoxaj ujë besi, si qëndron zjarëmi në mes dy shtresave të ujit, e ajo është krijesat. Po, Allahu Dhul Gjelal, ashtu e ka kriju, po nga qaj zjarë, wa idhel biharu sugjirat, detrat do të ndizen. Detrat do të, ne musliman të dijim, se detrat do të ndizen. Do të vi koha, detrat do të digjen, toka qjeli do të përzihen, edhe Israfili do t'i frinsurit, edhe do bëhet kiameti, edhe do ngrihemi nga vorezat, si që dim nga shartet e imanit, edhe do dalëm në ditë mahsherit, edhe do japim llogari, do na matën sevapet e gjunahet, do t'na ndahen fletoret, kuj në të gjatë, kuj në të majtë, Allahu na dhash në të gjatë, inshallah, fletoren e veprave tona, e pastaj ferikun fil gjenë, o ferikun fil sa'ir, ato që kanë meritu dhe shkojnë për gjenet, ata që e kanë meritu anën tjetër dhe shkojnë për gjehnem, Allahu na boft banor të gjenetit, ja Rabbi. E këto kush, ka i dim ne muslimant këta, i dim se ne i spigon Kurani. E, Kurani ja ka spigu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka tregu pejgamberit, e pejgamberin ne i ka tregu neve. Pastaj pos këtine, lajmeve të kahmoqme, të pejgamberve, të umeteve, edhe atyre që ka do të ndodhin, pastaj ka dispozita. Që në të dispozita? Dispozitat ndahen në ibadat, pra ibadetet, adhurimet që bëjmë, prej të abdesje, të guslje, të namazje, agjërimje, zeqatje, haqje, respekti prindit, i kemi kryto në Kur'an, të në ibadat. Mandej ka muamelat, praktik, jetë përbashkët, endalume kamata, borgjën kur ta marrë shkruje, bënje ketë, dhe më thonë, status, kushtetut, jetik për muslimant, vëllahi. Muslimant po ta zbatojnë Kur'anin, nuk ka nevojë të huazojnë nga as kush tjetër. Ama kur nisen, ama veç Kur'anin, ta zbatojnë urdhrat e Kur'anit. Kur'ani jep shenja, Kur'ani jep signale, Kur'ani të tregon kur lehet Kur'ani mas shpinë, kuptohet në çfarë situate kanë mri musliman. Pastaj pos asaj ka tregime të veçanta. Kasas të veçanta, të vërteta me të cilat ne bëjmë ibadet. Atini i thojnë kasas. Kasas në Kur'an një sure quhet suretul kasas. Surja e tregimeve, ama Allahu Dhul Gjelal më shumë që i ka kushtu kujdes në atë sure, çështje sa Hazreti Musës. Aty është përmend Hazreti Musa me të madhe. Zotën Hazreti Musa është pejgamberi më i përmendur në Kur'an. Me të thonë dikush, cili pejgamber është më i përmendur në Kur'an, a është Hazreti Musa. Pse? Shumë probleme ka pas me jahudit.
Shumë probleme ka pas me faraonin, pastaj me popullin e vet, kështu që Musa është i përmendur në Kur'an më shumë se çdo pejgamber. Pastaj janë përmendur pejgamberët tjerë. Dhe Allahu Dhul Gjelal disa sure i ka quajtur me emën të pejgamberëve. Pra, suret të Jusuf, suret të Hud, suret të Yunus, suret të Ibrahim, suret Nuh, suret Muhammed sallallahu alaihi wasallam e kështu me radh. Pra, sure i ka emërtuar në emën të pejgamberëve. Unë lexova ajetin e dytë të surës Jusuf, ku Allahu Dhul Gjelal thot: "Nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas." Unë ty të tregoj tregimet më të vërteta. Nuk janë kështu tregime prallë. Rëfime të vërteta. Bima auhajna i lejke fi hadhe l-Kur'an. Ato ti kemi zbrit në Kur'an, i ke i ledzon ti o pejgamber edhe umeti ytë. Wa inkunte min kablihi lemin el gafilin, edhe pse para se të tregoj une, ti ka qeni pa njohur për të gjara. Si ka dit pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, por Allahu Dhul Gjelal ja ka spjegu dhe në Kur'an i ka registru. Ndodhi, ka ndodhi që ka ndodh, Allahu Dhul Gjelal ja ka spjegu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por jo në formë të Kur'anit që të regjistrohen. Pra nuk janë të regjistruara në Kur'an, por janë të regjistruara në hadith, ndodhi. E po, disa ndodhi i ka regjistru në Kur'an, disa ja ka tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi na i ka përcjell neve, mirë po nuk janë të regjistruara në Kur'an. Kjo është e pra vetë dija dhe vullneti Allahu Dhul Gjelal, a i ka desh dhe qashtu e ka bo. Një tregim, për shembl, që Allahu Dhul Gjelal ja ka tregu pejgamberit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu neve. E këto tregime i ka qujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Kane fi men kane rëgjullun kablekum." Ka qenë një njeri para jush. Pika e ka ditë pejgamberi, s'ka jetunat para jush, dhe më thonë për Beni Israilve, ma larku, metit tjera, thot një njeri para jush, që se kam rinjat njeri, as pejgamberi, as sahabët, as ne, po Allahu Dhul Gjelal i ka tregu, edhe gjdo tregim që ja ka tregu Allahu Dhul Gjelal pejgamberit, ka pas për qëllim mesaj, a i ka qenë mesaj, na elone neve, të marim mësim, mesaj pra, të marim mësim pre asaj ndodhije, që Allahu Dhul Gjelal ja ka të regu pejgamberit, e pejgamberi ka thënë, ka qenë një njeri para juve. Ja, Rasul Allah, qëfar ka qenë një njeri? Ka thënë, një njeri ka jetu në bregdet, një për tyre, rasteve. Një njeri ka jetu në bregdet, ka jetu 500 vjetë, vetëm i badet ka bo, s'ka bo pun të njoje, ka hongër misht fresk prej detit, ka pas frite rrët detit, ka që Allahu Dhul Gjelal një kronjë, një burim, që ka pi ujë, edhe ki vetëm i badet 500 vjetë. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, ki njeri, kur do dalen ditë kiametit, Allahu Dhul Gjelal do t'i thotë, o filan, ti hecë për gjenet, me rahmetin tim, me mëshirën time, ti hecë, shko, mos u ndal, hiqë, drejtën gjenet, me rahmetin tim. Ai do preset i thot Allahu Dhul Gjelal, e 500 vjet i badet, be, ja ki në gjenet ja kush. Kështu ki ka desh, njeri dhe insan. Allahu Dhul Gjelal thot, o filan, hec për gjenet me rahmetin tim. Që kjo me rahmetin tim, nuk ja bon qefin. Allahu Dhul Gjelal e din, thot, me laqet e mija, ma afroni qatë Terezin peshojen, e bin me laqet peshojen, si që spjegon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si do ndodhje kjo në ditën e mahsherit. Edhe thojnë me laqet, Allahu Dhul Gjelal thot, vetëm një nësi që e ka shfridzu 500 vjet, vinja një nënon, 500 vjet i badet nënën qeter, ta shofim, vetëm një nësi, po vetëm një nësi, vetëm vlera, ki me e ti, i një nësi, me 500 vjet i badet, por syni e randon i badetin 500 vjet. Syni e randon, më shumë ka kushton njësi. Kure sheki vetën se qka u bon, Allahu Dhul Gjelal thëto, filan, a ke për këtë synin qeter? Namaz, agjërim, qfar ke, diqka? Jo, zotë, s'ka mund, qatë që e pata që, këtu është kapitali jem. Po për këto qerat, s'ko mo zotë. Ja, Rabbi, a bën bre të shkojnë gjenet me rahmetin tëndë? Tash, kure po sa e ka peshe. Allahu Dhul Gjelal thët, unet kam premtu dhe prap nuk kthej, po ty u deshtë hecish me vakt.
hec në xhenet me rahmetin tim. Këtë shpjegon pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që Allahu dhul-Xhelali ka treguar. Mirë, por nuk është regjistruar në Kur'an. Pa ajo që është regjistruar në hadith pejgamberit është afër asaj që është, edhe pse ajo që është në Kur'an është më së vërtetë, po edhe hadithet e pejgamberit janë të vërteta. Andaj Allahu dhul-Xhelali ka regjistruar në Kur'an rastin e Jusufit alayhis salam. Është një mesazh, është një mësim i mrekullueshëm sidomos për të gjithë neve, po sidomos për rinin ton. Ju e dini, Jusufi alayhis salam ka pa një ëndër, edhe ja ka treguar babës vet. Fëmijë ka qenë i ri. Thohet ulemaja ka qenë ndër 10 vjeçar. I ka thonë babës vet, "Baba, kam pa një ëndër, dielli, hana dhe 19 ije kanë rënë sejdë para mu." A, tha birja, këtë ëndër mos ja u trego vlezërëve tu. Subhanallah, Jakubi a.s. e ka kuptu qëka do me thonë kjo ëndër. Mos ja u trego vlezërëve tu, tamam, nuk ja u trego. Ato ishin gjelos. Edhe qëka bon, nga gjelozia që kishin dhe Jusufit, se Jakubi e donë të më shumë, a e din pse e ka dashur më shumë, prandej, është mirë, e vladi të mos dalohet. Ndo njonin prej evladit të mësush valla këtë e du ma shumë ose i jep diçka ma shumë, para të gjithve duhet me qenë të barabart. E dini pse? Se ajo ndarja, ajo duke i dhon njonit prioritet, shkakton gjelozit ato qiret. Edhe nëse dë, normal në zemra njërës jemi, edhe nëse baba ose nona ndo njonin prej evladit e donë ma shumë, nuk banë thote këtë e du më shumë, po mund thote kim më ndëgjon më shumë, kim son më shumë, që ti nëzitje, ama këtë e du më shumë, ka kris fesati. Andaj i tha, mos ju trego, tha vlezërve tu sa e dike, e tash ata e lutën babën e vetë që t'ja u ape Jusufi, se nuk shumë sën rike pa Jusufin, ne jep kur qkojmë me hajvant, edhe ja u jep. Mirë po, disi ja u kujtoj, Jakubi a.s. ja u kujtoj pak. Ta shaj pejgamber, ama nga një aspekt ja kujtoj, tha, kam frikset po ma han ujku. Ja më teki. E qka bon ata? De mbysëm, de vrasëm, de likfidojmë, ta përfitojmë zemrën e babës, se a i veçket e donë. Mi po njoni ma i matur, pak ma i menë, qërë tha, jo bre, ma se mbytni. Po e di qka do bëjmë për ta largu nga baba, dhe hudhin bunar, dhe kalën uthtarët dhe marën, në me të vërtet ndodhi, e hudhën në bunar, kalën uthtarët e marën, edhe qënë në Egipt edhe adje shesën si roba, të rjanë shqit, edhe e blenë kryeministri, kryeministri i Egiptit, e blenë me para, edhe e bonë antartë familjes, e thonë komentatorët nuk kishtë e fmi, mirë po, Jusufi aqi bukur, i urti mirë, ka dal, vinë pak në, të themë në moshë, edhe teptiset ajo gruja e kryeministrit mbas Jusufit. Kurani këtë përmend. Jusufi me adh Allah, o thot Zoti më rujt nga e keqja. Jusufi se ka pas aty as babën as nonën, kush e ka eduku? Vet Allahu Dhul-Xhelal e ka eduku dhe Jusufi kursesi nuk ka pranu. Deri ku ka arrit puna? Ka arrit puna derisa ajo është kërcënu. O shkërcënu, Jusufi s'ka pranu. Kur ka bot tike Jusufi, ajo mrapa ja kanë gjitë për këmishe dhe ja ka shki këmishen. Interesant, ju që lexoni Kur'an, po ju që s'lexoni inshallah, ta mësoni Kur'anin, këmisha Jusufi 3 herë është përmend në surën Jusuf. Këmisha, në herë është përmend, kur kanë thonë e ka hëngërujku, e kanë marë një dele, një qingje e kanë pre, edhe e kanë bo këmishen me gjak, këmishen. E kanë bo me gjak. Edhe ja kanë që Jusufit, Jakubit, o babi jon, si mos besojsh që hek mishe e për gjakur e ka hongër vlajnë tonë për fatkeq në dulëm lartë, të garojmë e lam, kur u këthime kishë hongër ujku, që hek misha. Tha be u ki menë që më paska qenë, tha subhanallah, qëfar ujku, a e ditë se së është pun ujku kjo? Tha u ki menë që më paska konë, Jusufin e ka hongër këmishën se së paska përlong hiqë. Asë se pas ka shkuj këmisha taze, si e kanë qitë pi trupi, qaq, mendja, rena, thoi një ka, kom të shkurta, këmisha këtu, këmisha dhe paracitet për sëri dëshmitar, ja ka shkuj këmishën, e pysën njonin të menqur një plak prej familjes,
të kryeministrit. Thojnë kështu, kështu ka ndodhur. Bile dhe këmisha e shkime. Ai më njëherë ka marrë këmishën argument. Ka thonë, si të është këmisha e shkime prej mrapa, ajo e ka faj. Si të është e shkime për para, ki është fajtor. Pse? Pa nësë është prej mrapa, ai ka ikë, kjo e ka dështë në zone. Si të është për para, ki ju ka vërsul, ajo ka dështë pruhet, ja ka shkuj këmishën. A shë sa e qartë është? Këmisha, këtu në del dëshmitarë. Këmisha për stretje, di shka të dale? Jusufi s'ka shku, po va ka dhonë vlezërve këmishën, ka thonë, kur të shkoni, babës hudhnja ftyrës. Këtë këmishën, hudhnja ftyrës. Pse mja hudhë ftyrës? Do t'i vinë të pamurit, se ishë qarru, Jakubi, nga të qamurit, nga mërzia. Edhe këto e marën këmishën, vetëm këmishën që ka qenë Jusufit, para se të mërin të shpia, Jakubi ndin aramën e Jusufit a.s. Tha, po vjen era Jusuf. I tha në to, aman më këtë Jusuf si ke zonë. Më Jusufin e ka hëngëru, ki është arru. Ata nuk e dishin se adje, është pak e gjatë historia në Egipt. Shkun të marin drith. Jusufi a.s. i njofti, ja umbushi ato me drith. E kishte edhe, ato e këshin marrë edhe vlaun që e kishte edhe për nane, Benjaminin. Edhe atë kutlën e drithit e futin në thes të Benjaminit. Edhe dul njoni nga i të e ndalni, tha se e keni marrë, e keni vjedh atë masën. Edhe kështu që vinë kohën që Jusufi kthehet të Jakubi. Atë thelbin e kësaj duhet ndalim këtu tash, të në shtëpinë e kryeministrit, që ndryshmëria mrekulli e Jusufit a.s. Qka bon ajo? Flitet në për në qytet se gruja kryeministrit përmbarre ka teptis në basë robit, në basë gjaloshit të blenë. Edhe ajo për që të regu atyre se është e pafajshme, i thirën të shtëpia, ngosti, edhe ju ebë disa pëmë, ju ebë ka një thikë, ka një briskë, edhe del Jusufi. Kur del Jusufi ato pi mahnitjes, pi habis, si Jusufi me të vërtet, Allahu dhe gjelale ka falë, shumë të bukur, mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë më i bukur se Jusufi, ama pejgamberin, bukurinë e pejgamberit e ka mlu morali. Morali i lartë, edhe Jusufi ka pas moral, normal, ama pejgamberi, wa innaka la ala khuluqin adhim, ti ke moral të ngritur me dëshmi të Allah dhul gjelal. Edhe shka ka thonë ajo? Ka thonë, i ka thonë burit vetë, pa tjetër ki të burgosit. Ki duhet të burgosit, qka ka bonë? Ska bon gabim Jusufi. U kuptu se këmisha e shkime prej mrapa, kjoja ka shki këmishën, sa i ka deshtikje. Ka deshtikje prej haramit. Ka deshtikje prej amoralitetit. Por pse me e burgos Jusufin? Me e burgos që me laftyrën, me thonë, a i fajtor ka qenë. E tash këto tonë, ta nuk bënë qashtu? Bënë zulumin vetë. Edhe ta një burgosin shqiptarët, që ta humbin ti humbin gjurëmët e zulumit që kanë bërë, shumë e qartë. E, zulumi është zulum, prej në Hazreti Ademi, prej të Kabili, kure ka vra vlahën e vetë Habilin, vazhdojnë zulumi me një të njojnë të në taktizim. Ato, ajo ka thonë burgos një Jusufin, që të mbloj mbare. E shka ka thonë Jusufin? Subhanallah. Jusufin palatin e kryeministri, gjali ri, me gjithë të mirat, privilegjet, kërja kanë përmend burgun, ka thonë, o Zotë, Rabbi e sijmë e habbu i leje mima jëtë uneni i lej. Ka thonë, o Zotë, burgu është maj dashur për mu se amoraliteti. Burgun ti përshkon në burg, pëse ovdo shkon në burg? Shkon në burg që më zboj gjuna, e ka zgjith burgun. Burgu thot është maj dashur për mu se amoraliteti, se harami, se gjunahi, se zinaja. Edhe normal, u burgos. E la palatin, hajde me dur lidhet në burg. Subhanallah. Rinë Jusufi në burg, pa gjithu të regu shumë i mirë, shumë i urt. Edhe dy persona, dy të burgosur, shofin andër. Njoni shef andër po shërben, po bën hizmet me pije, a qitri shef andër në kryet e vetë, mbi kokë, me shport, mban buk, mban ushqim. E natat të ushqimin hajnë shpenzat.
Edhe, çka i tha Jusufit? Ne kemi pa andrë kështu, a më shpresojmë ti të na i spjegosh andrat se ne të shofëm ti njeri mirë. Shqo, edhe atë të burgosit, edhe i qitri, kur je i mirë në rrugë të Allahut, a, njerëzit e pranojnë, edhe do qesh i dobishëm, illa drejt, a thëshin plesht, do grija Musa. Abe drejt, mbaj drejt se Allahum do të kesh me vete. Veç drejt, Allahu dhul gjelal ka me të nëzirë, si thëjmë në selamet, ka me të shpëtu, veç drejt. Për soli nona djallin e vetë në Bagdad, a gjithë prej Stamboli, ja jep 40 lira, qëkojtë mësoje, që e birjem 40 lira, veç në vasijet të alo nona, bënë që ka të bësh mos rejnë, veç drejt. Dalën ato hajnat, i zonë grupën, i s'ka qenë vetë gjoni me grupë që kanë shku, edhe jo marën që kanë pasan, dhe dikush kam qetë, dikush s'kam shetë. Kur vinë të gjaloshit, dhe ti sa pare ke, kanë bërë sa një 3-4 lira mund t'i kese. Sa pare ke ti, ta 40 lira. Qka? 40 lira, hajtë zeri, kurin, zeri, me të vërte. 40 lira dukat, altan. U që dita i kryesori, tha, si bebir, këto të mëdhej, tha, i kanë shetë, tha, te tha, ja, tha, nona ma kalon vasjet mos rej. Nona më ka thonë, bir, ke frikë Allahun, veç drejt. Aj, kur e ndëgjë këtë fjalë, tha, shokve, tha, subhanallah, ki gjaliri, talebe, e ka frikë Allahun, nuk rejnë, po ne gjipresëm me këto punë të këqia. Hajde, burra, bëjmë taube, elonë këtë zanat, edhe bëjmë taube, hajdutët, hajnat, pendohen për shkak të fjalës së gjaloshit, që tha, nona ma kalon vasjet, veç drejt se Allahun është me ty. Pra, e zgjodhën Jusufin për t'jo spjegu andrat, pastaj merë vesht mbreti se Jusufi ja u ka spjegu andrat, pastaj e thirën Jusufin që ka pa andrë mbreti 7 vite bereqete, 7 lopë të fuqishmi i hanë, 7 lopë të dopta, kështu me shkurt, edhe e thirën, atëheri thot Jusufi, mirë pra, nëherë mas pari duhet të pastrohet qështja, pse kom hi une në burkë? E atëheri pranujnë të thonë, ti ke hi në burkë i pa fajshë. Ke hi në burki pa fajshëm. A keni ledzu, nërë kam pas ledzu në Amerikë, njoni 40 vjetë kanë dejtë në burk, bas 40 vjetëve të i zbulu dokumentat deli pa fajshëm. A mi ka hongër 40 vjetë. Edhe këtu, njërëzit janë du, jo 40 vjetë për të burgosur për jetë, subhanë Allah, të pa fajshëm. Andaj, ja spjegon andrën, edhe aja të herë, vetë Jusuf Filip, thotë mu bënëm minister të ekonomisë, se veç vendi ishte edhe për pak për në falimentim, edhe Jusufi bëhet kryeministër i ekonomisë, edhe shpëton Egiptin nga vdekja për bukë. E shpëton. Sa që i prej Palestine, shkojnë pra dhe vlezrit e vetë të marën dritë në Egipt. Prej bunari, ersire bunarit, prej bunari në palatin e kryeministrit, prej palatit në burg, prej burgut minister. Këto ndryshime i ka përjetu Jusufi, asnjëherë nuk është bo pishmon. Asnjëherë nuk është bo pishmon. Gjithmon ka qenë i lumtur, i knaqur me Allahun dhul gjelal. Fjala, vëllezër të dashur, es sijnu e habbu i leje, mimma jetë une një i lej, është një titull i një teme magistrature, doktorature, me që këta jetë. Burgu është e mëj dashur për mu. Burgu është mëj dashur se harami. Burgu është mëj dashur se gjunahi. Ai që ka shpirt mirësi dhe ka iman të fuqishëm, ai haramin e uren. Ai burgun e pranon, haramin se pranon. Burgun e pranon, gjunahin se don. Edhe Allahu dhul gjelal pra e kalon në Kur'an dhe këtë sure e ka quajtur sure të Jusuf, edhe ka thonë tregimet më të bukura, i ka thonë pejgamberit, unë ty t'i kallëzojnë në Kur'an për njerëzit e zgjedhur. Pra gjatë historisë ka pas njerëz të zgjedhur, e pastaj ma vonë Allahu dhul gjelal ja ka dhonë Jusufit pejgamber lëkun. Ama kër i ka bo këto gjeste pozitive, s'ka qenë pejgamber, ka qenë gjallosh i ri normal. Pa ato vëlezër të dash, rinje në dash, ata që janë me Allah, ata që janë të drejt, ata që janë shpirt mirë, ata që kanë zemër të pastër, ta dini gjithmonë janë fitues në këtë botë. Eventualisht tu mund të vuaje, se nuk ka qenë lehtë burgun Jusufit prej pallatit në burg, nuk ka qenë lehtë.
por ai e ka duru, ai ka bën ball me qëllim të pastër se është i drejtë. E ka ditë se ka hinë. Unë e them kështu. Shumë njerëz që janë në burg janë fizikisht, por shpirtin e kanë rahat. A dini pse? S'ka bën gjuna, s'ka vranë njeri. Ajo është i burgosur. S'ka vranë njeri, ajo është rahat me Allahun Dhul Gjelal. E dinë se është sprov, Allahu do t'ja shpërblen, Allahu i lirof të gjithë të burgosurit. Ama, ai që ka bë krimin, edhe pse shëtitet i lirë në për qytet, në për palata, ai natën shefondrat këqia. Ai tremet natën, e dinë se ka bë krim. Ai e dinë se ka bë krim. Pra, ai duket i lirë shëtitet në për qytet, apo në për palata, apo në për ambasada, apo ku ta di, ai shëtitet fizikisht, ama psikikisht edhe shpirtnisht, ai është i burgosur i klasik. Ndërsa ai që është në burg fizikisht, por është i rahat, i pafajshëm, e han ajo pse të jese në burg, ama përsëri ka derin e Allahut kur e beson njeriu, edhe Allahu Dhul Gjelal jep fuqi, jep forcë, edhe e din se Allahu një ditë do t'i zbulon, një ditë do t'i qet në dritë, edhe ata që vujnë nëpër burg, Allahu do t'i shpërblen për durimin, Allahu ju ndihmoft familjeve të tyre, edhe atyre kudo muslimant që rrinë nëpër burgje, subhanallah, burgut i kanë thonë, plesht i kanë thonë, Medresetul Jusufije, medresja e Jusufit. Medresja Jusufit. Jusufi është i përmendur në Kur'an si që kanë ndejt në burg. Pra Medresetul Jusufije. Në burg ka qëndru Ebu Hanifja, Imam Jazami. Ka shku në burg. Çfarë faj, çfarë kriminali, stakfirullah, ka qenë Ebu Hanifja. Imam Ahmed ibn Hanbeli kanë qëndru në burg. Ulemo kanë vdek në përburgje se nuk e kanë pranu haramin. Ai që se pranon haramin në këtë botë mund të vuaje, ama deregjet dhe shkallët e larta jënë në xhenet për njerëzit e drejt. Allahu na bëf të drejt inshallah. Këtë desha ta them pak shembul, edhe këtë duhet ta dim se Allahu Dhul Gjelal i ka registru në Kur'an. Ne falim namaz, lexojmë Kur'an, e lexojmë biografinë e Jusufit a.s. Këto fjallë që ka i thashun shumë të sakatume, shumë ngutje, duke shpresu se ju e merë një Kur'anin, e lezoni surën Jusuf, edhe onave mba një atë komentin në gjuhën Shqipe, se në thomë përkëthimi, pa ato tajtë i thush përkëthim, edhe e lezoni ati, mbi Jusufin, edhe këtë që ta thashë unë shumë e shkurt, e ti pak më gjënsisht, edhe kur dë falish namaz, dhe dish se i e të bon i badet, me tregimin e Jusufit a.s. E lezoni surët të Ibrahim, i e të bon i badet duke përmendë, rastin e Ibrahimit a.s. i lexon Kur'an elem të rakejfe faala rabbu kebi ashabil fil, a nuk e shefti Allahu Dhul Gjelal qka u ka bo atine ushtri zulumqare që kanë desh të aprishin qabel, i ka shkatru me ushtar, me elefant, me qka i ka sulmu Allahu Dhul Gjelal, me qfar aeroplana, me shpend, shpendet i ka bo ushtar, shpendet i ka bo aeroplana ushtarak, edhe e ka zhdu kushtërin zulumqare. Pra duke ledzu surët të elfil, elem të rekejfe, ti e merve shkaj e të thonë. E rëej të ledhi ju këtë dhibubit din, thotë Allahu Dhul Gjelal, e shef ato që rejnë e ze dinin, dinin e ze rejnë, inna atajna kel kauther, unë ty ta këmë dhonë kautherin. Hin ledzuat për këthimin sa i bukur është. Pra ne kemi mrekullin, Kur'anin e kemi pasuri që se ka që tërkush, halkit na kanë gjelozineve për këtë Kur'an. Pra ndaj ai masoni ka thonë, muslimonve, mos vashkyni Kur'anin, ajo është e kotë, po mundoni të largoni prej zemre edhe prej truni, po ne inshallah nuk do të largojmë as nga zemre, as nga truni, fjallën e Allahu Dhul Gjelal. Allahu na udhëzoft në drejtësi gjithmonë, Allahu ibadetet tona na i pranoft, Allahu këto ligjërata që ndëgjoni ja u shkru në fletoren e gjatht inshallah, dhe ju vinë shumë të randa në ditën e mahsherit me sevape. Allahu të sëmurit ton të shoron, të burgosurit ton të liron, të vdekurit ton të mëshiron, mbarë muslimant në islam të udhëzon, nga azapi gjehnemit të nëmbron dhe në gjennetul firdaus të nabashkon. E kulu ka u lihadha, o stagfirullahe li velekum, wa akhiru da'wana, en ilhamdulillahi rabbil alemin, el fatiha.